I me ardhur sot në kishën e apostujve Petri dhe Pavli në qytetin e Peqinit, ashtu si që kemi shkuar edhe në qytetet të tjera, por ky qytet ka veçantin sepse jo vetëm ka këtë shenjtor Petrin dhe Pavlin, të cilët nderohen që janë edhe dy krye apostujt, por gjithashtu kjo kishë e re, e rindërtuar, është ngritur mbi themelet e të njëjtës kishë që ka qenë më parë. Qyteti i Peqinit nuk është një qytet i ri, pavarësisht se përmasat e tij janë më të vogla, por ka qenë një qendër e rëndësishme për shkak sepse kjo zonë ka qenë në pjesë e komunikimit të asaj kohe të qytetërimeve të një nga rrugët kryesore, siç ishte rruga Ignatia, por gjithashtu e dim se ka qenë një qendër jo vetëm e madhe qytetërimi, por gjithashtu edhe një qendër e krishterimit. Jo larg nga qyteti i Peqinit kemi dhe rënojat ku dallohen kishat edhe bazilikat e vjetra të krishtera, që datojnë nga shekulli 5-6 sipas studiuesve, edhe gërmimet e fundit i tregojnë këto vlera të vjetra, të lashta, të krishterimit të kësaj zone. Për neve është privilegj si mitropoli që në këtë qytet të kemi edhe këtë kishë të dedikuar këtyre dy krye apostujve. Dy krye apostujt, Petri dhe Pavli, për herë na sjellin ndërmend të themelet e kishës, të cilët janë ndërtuar mbi vetë gurin e qoshes, siç thot Zoti Krisht, i cili është guri i themelit, ajo qoshja ku mbi të cilin do të ngrihet e gjithë kisha. Dhe apostujt ishin gurët e themelit bashkë me Krishtin. Ashtu si që Zoti u sakrifikua për kishën e ti, ashtu edhe apostujt, edhe krye apostujt, e nderuan Zotin me jetën e tyre, por edhe me vdekjen e tyre, sepse që të dy ata u martirizuan rand dëshmor, duke dëshmuar fjalën e Zotit, duke dëshmuar ngjalljen e Zotit Krisht në një botë pagane, në një botë ku nuk e njihte ende Perëndinë e vërtet, por mendjet e tyre edhe adhurimi i tyre shkonte shpeshherë mbi perëndira që njerëzit i sajonin për shkak të verbërisë edhe të përhumbjes ku ndodheshin. Në atë kohë bota kryesore e qytetëruar, jo vetëm në Rom ku martirizuan të dy krye apostujt, por edhe bota e tjetër, edhe këto treva ku ishim ne, si që dëshmojnë edhe tempujt e vjetër pagan, ishte një botë pagane. Për këta arsye apostit kishin një detyrë të madhe, jo vetëm të predikonin në gjalljen e Krishtit, të cilën e filluan të predikonin në Jerusalem, atje ku Zoti u ngjall, atje ku ai ishte kryqëzuar, por ai u predikua nga apostujt në të gjithë Izraelin, në të gjithë zonën e Azisë së Vogël, duke ardhur edhe në pjesën e Evropës. Edhe apostull Pavli na thot që e ka predikuar ungjillin e Krishtit deri në Iliri, janë pra trevat tona, edhe pikërisht kjo zonë. Ashtu si që kemi edhe bazilika të tjera në qytetin e Elbasanit, edhe në zonat përreth, që dëshmojnë për lashtësin e predikimit të Krishtit e të ngjalljes e ti, rrugë të cilën e hapën apostujt. Apostull Petro ishte nga apostujt e parë të cilët i thiri Zoti Krisht. Ai ishte një peshkatar, njëri i thjesht, punëtor, por ishte njëri me shumë besim të Zoti. Shpreson të shumë në ardhjen e Mesias. Ai dhe vëllai i tij Andrea, të cilët ishin nga të parët
të cilët Krishti i thiri për të qenë apostujt e ti. Apostull Petro, për nga karakteri, ishte njëri i vrullshëm, njëri i zjartë. Shpeshherë ndoshta fliste për para se ta mendonte mirë, por i thoshte me qiltërsi, edhe i thoshte me dëshirën e mirë. Me gjitha të, ne edhim edhe një moment të dobësisë së tij. Ishte momenti kur ai, duke parë Zotin që ishte arrestuar, edhe ishte në duart e torturuesve, kur u pyet edhe Pietri nëse ishte ndjekësi i tij, ai e mohoi. Por Zoti e kishte paralajmëruar, sepse pavarësisht se mburrej, se sikur të gjithë ta mohonin, por ai do ta dëshmonte, Zoti i tha Pietër, edhe ti do më mohosh madje 3 herë. Kjo ishte një situatë as pak e këndshme për Pietrin. E me gjitha të, pendimi i ti ishte i madh. Kur e takoi Zotin të ngjallur, Zoti e pyeti 3 herë, i tha Pietër, a më do? Edhe Pietri përgjigj, Zot, të dua. E Zoti e pyeti prap, Pietër, a më do? Edhe Pietri përsëri i tha, Zot, të dua. Dhe kur e pyeti Zoti herën e tretë, ndoshtë Pietri t'i ranë ndërmend të mohimi që i kishte bërë Zoti 3 herë. Edhe i tha, Zota, ti e di që të dua, ti di gjithçka. Dhe në një farë mënyrë Pietri për i thoshte që ne jemi njerëz, jemi të dobët. Ndoshta ka momente që zemra jon likështohet, ka momente që ne ndoshta dhe të harrojmë, madje edhe mund të kemi mohuar. Por megjithatë marrim kurajo ke dashuria jote. Dhe Pietri u pendua thellë. Edhe Zoti e pranoi pendimin e Pietrit. Sepse Zoti nuk do të na dënoj, nuk do të na mbaj larg. Pavarësisht se sa mëkate mund kemi bër, pavarësisht se nga ignoranca, padituria ose nga gabimet që kemi bër, kemi qëndruar larg ti. Zoti vazhdimisht na thret t'i afrohemi atij. Edhe pendimi i Pietrit u kthye në mburrjen e tij, sepse që nga ai moment Zoti i tha, Pietër, ti thot, do të kullosësh delet e mia. Do thot, besimi që Zoti e restauroi tek Pietri, nuk ishte vetëm për Pietrin, por ishte edhe për ata që do të ndishtin atë. Nga krahu tjetër, sot kemi dhe apostull Pavlin, i cili, ndryshe nga apostull Pietri, ai ishte njëri i shkolluar, ishte njëri i cili kishte nevojë më shumë për të përulur në tjetër kuptim. Ai ishte nxënës i një prej mësuesve më të mirë që kishte Izraeli në dhjatën e vjetër, Gamalieli, të cilin vetë Pavli e përmend. Por një nga historianët e asaj kohe me emrin Josif Judeu, na thotë që Gamalieli ishte një mësues i mësimit jude, por ishte njëri i moderuar. Ai nuk i nxiste nxënësit e tij kundër të krishterëve, por më tepër i nxiste që të dëgjonin e të kuptonin mësimin e të krishterëve. E megjithatë Pavli ndoshta nuk e ruajti mësimin e mësuesit të tij, por edhe ai u kthye në një jude tepër fanatik, i cili nuk donte dëgjonte për të krishterët. Sa dëgjonte për të krishterët, edhe ai nxitej nga zelli për t'i persekutuar, jo vetëm në Jerusalem, por madje duke shkuar deri në një qytet të Sirisë, në Damask. Por rrugës Zoti kishte plane të tjera me Saulin, do më thëmë Pavlin, i cili në atë kohë atë emër kishte. Zoti i shfaqet në rrugë në formën e dritës, ai nga shkëlqimi edhe nga
zhurma e madhe bie nga kali dhe madje verbohet. Po kjo verbëri e palit u kthye si pendimi i Pietrit, edhe ai i kuptoi që zeli i tij nuk ishte sipas Zotit, po zeli i tij ishte sipas egoizmit njerëzor, madje edhe nga djalli i shtyr, i cili nuk i pëlqen punët e Perëndisë. Edhe kur e pyeti atë dritë që ju shfaq, kush je ti o Zot? Edhe Zoti i thot, unë jam Zoti Krisht, të cilin ti e përndjek. Atëhere Sauli e kuptoi që Krishti që predikonin të krishterët ishte Zoti, ishte biri i Perëndisë, ishte ai që kishte pushtet, dhe po jepte Pavlit tashmë një mundësi. Pavli pendohet, dhe nga Saul bëhet i krishter, edhe merë këtë emër, Pavli, të cilin do të nderoj. Edhe Zoti e barazon Pavlin njësoj me apostujt, si që ishin 12 apostujt të cilët e kishin ndjekur Zotin që nga momenti i parë kur ai i thiri në detin e Galiles, dhe për 3 vjet me rjesht dhe me radhë ishin pranë tij deri në momentin e kryqëzimit edhe të ngjalljes, ngjarje në të cilat Pavli nuk ishte qenë i pranishëm. Megjithatë, vizioni që Pavli pa, por edhe zbulesa të tjera që ai na flet vetë, siç lexuam nga letra që i drejton korintianëve, e kuptojmë ashtu siç thotë edhe vet apostulli Pietri, që Pavli ishte mbushur me dituri dhe me mistere. Për këtë arsye, disa njerëz e kanë të vështirë të kuptojnë shkrimet e tij, por ato janë të frymzuara nga shkrimi i shenjtë, janë të frymzuara nga shpirti i shenjtë dhe janë pjesë e zbulesës që edhe Pavlit ju dha, ashtu siç ju dha edhe apostujve të tjerë. Për këtë arsye, Pavlin ne konsiderojmë të barabartë me apostujt e tjerë, madje edhe krye apostull bashkë me apostull Pietrin. Në qoftë se apostull Pietri ishte predikuesi edhe ungjillëzuesi i hebrejve, apostull Pavli do të njihet si ungjillëzuesi dhe predikuesi i të gjithë kombeve. Ai, ndryshe nga Pietri, kishte edhe shtetësi romake, kishte disa mundësi më tepër për të lëvizur edhe për të mbrojtur. Për këtë arsye, për shkak të këtij identiteti që kishte, ai e shfrytëzoi atë që ta predikonte Krishtin edhe përpara Cezarit në atë kohë, do të thotë perandorit romak. Madje ai e shikonte si privilegj sa herë që persekutohej, sa herë që duhet të burgosej, edhe të pyetej se kush ishte arsyeja që njerëzit ngriheshin kundër tij. A i e shfrytëzonte si një mundësi për të predikuar Krishtin. Për këtë arsye, këta dy krye apostuj janë shumë të dashur për kishën, sepse, si që thamë, Zoti ju besoj atyre një mision të madhë, bashkë me apostujt e tjerë, që të ngrinin kishën e ti. Edhe ne dëshmojmë që jemi pasues të tyre. Kisha e krishterë është ngritur mbi themelet e apostujve, të cilët janë të ndërtuar mbi Krishtin, i cili është trupi edhe kreu i kishës. Për këtë arsye, edhe për ne është privilegj që sot të jemi në këtë kishë që i është kushtuar këtyre dy krye apostujve, me kontributin edhe mendimin e kryepiskopit ton Anastas, i cili ashtu siç edhe ata apostuj, ky është një apostull i kohëve moderne, i cili pavarësisht se ishte nga një kombë tjetër, pavarësisht se kishte detyra dhe privilegje të tjera, ja kushtoi jetën e tij kishës së Krishtit, madje kishës së persekutuar të Krishtit, kishës që vuante në Afrikë, por edhe kishës së persekutuar në Shqipëri. Dhe këtë ditë është rasti që të lutemi Perëndia t'i japi shërim të shpejt dhe ta mbylli me shenjtëri edhe me lavdi misionin që Perëndia
i ka caktuar në kishën apostolike dhe martirike të Shqipërisë. Amin.